Vendimi i antarëve të kryesisë së grupit Basha Alibeaj për hapjen e procesit për zgjedhjen e kryetarit vijon të mbajë të tensionuar situatën brenda këtij grupimi. Në përfundim të mbledhjes me deputetët, Gazmend Bardhi u distancua nga ky proces, duke u shprehur se nuk mund të mbahen zgjedhje më 29 korrik, nëse nuk mblidhet Këshilli Kombëtar. Komisioni zgjedhor i partisë emrohet, miratohet nga Këshilli Kombëtar, që sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike është i vendosur për të zbatuar statutin. Çdo kush tjetër që ka vendosur të ecë përpara në procese antistatutore, sigurisht bën zgjedhjen e tij. Nëse një parti politike nuk ka organin më të lartë vendimarrës që drejton partinë mes dy kuvendeve, nuk mund të organizojë asnjë proces zgjedhor. Makinacioneve të disa prej antarëve të kryesisë së grupit të Basha Alibeaj, të cilët kanë propozuar plotësimin e degëve ku mungojnë kryetarët, Gazmend Bardhi u shpreh se është kundër vendimeve të tilla, të cilat janë në shkelje të statutit. Si sekretari i përgjithshëm, nuk kam dieni për një propozim të tillë, pra nuk jam vënë në dieni paraprakisht, ndërkohë që organizimi i Partisë Demokratike është përgjegjësi statutore e sekretarit të përgjithshëm. Me sa duket, kanë vendosur të ushtrojnë kompetencat një grupi caktuar individësh, kompetencat e sekretarit përgjithshëm, janë në të drejtën e tyre, ashtu si sekretari përgjithshëm është në drejtën e ti për të qëndruar strikt zbatimit të statutit të Partisë Demokratike. Por deputeti Kreshnik Çollaku, i cili ndjek linjën e Lulzim Bashës, pranoi që ajo se çfarë ai përfaqëson nuk mbështetet nga antarët e Partisë Demokratike. Këshilli Kombëtar nuk është trup e plot funksionale, është e përgjysmuar. Me pamundësia për të mbledhur i plot, ka qenë për shkak se janë larguar, kanë ndërhequn, kanë shkuar në subjekte të tjera apo grupe të tjera. Mëngjesin e 7 qershorit në përfundim të mbledhjes së kryesisë së grupit Basha Alibeaj, njerëzit e Lulzim Bashës, të cilët kërkonin çeljen e këtij procesi, ushtruan dhunë verbale dhe ofenduan deputetët dhe gazetarët.